i Macedonistë dhe Shqipërisë në njërën anë dhe i Malit të Zi në anën tjetër, e ka kufizuar mundësinë e impenjimit në mesdhe, edhe të Rusisë, edhe të daljes në andrave për dalje në Adriatik të Serbisë e tjere tjere. Por e shikoni se përmes luftës hibride, Serbia dhe Rusia po pretendojnë të bëjnë përmbysje në Malin e Zi. Dhe po thuaj se janë në atë drejtim. Dhe nëse ju kujtohet, Trumpi kishte deklaruar në fund, gati thuaj se në fund mandatit të tij, se nuk është i gatshëm të filloj luftën e tretë botërore për një republikë të vogël siç është Mali i Zi. Po, e vërtet. Tash, në rast se do të kemi rikthim të Trumpit në shtëpinë e bardhë, ai këtë do ta përsëriste edhe për çështje të tjera, jo thjesht vetëm për Malin e Zi. Prandaj, zgjedhjet në Maqedoni jam i prirur t'i shoh në funksion të rirreshtimit respektivisht edhe ndarjes së Maqedonisë. Ndarjes, ndarjes, shpërbërjes Maqedonisë. Sepse nëse në fillet e saj VMRO-ja ishte një parti bukur shumë e theksuar pro-bullgare, aktualisht ajo është më shumë pro-ruse e pro-serbe se sa pro-bullgare. Brezi i ri politikanëve të VMRO-s, mund edhe brezi mesëm, dallon nga mendësia nacionaliste shovene e presidentes sapo zgjedhur. Dhe në rast se ata duan që të arruajnë Maqedoninë unike si që është sot, ata duhet pranojnë të ecin drejt ndryshimeve kushtetuese të Maqedonisë që e prezentojnë ashtu si është. Atë dhe edhe i shqiptarve dhe i Macedonëve. Macedonia ose do të jetë republikë konstitucionale federale, ose do të jetë republikë federale pastër, ose do të zhbëhet. Me politikat e ekstremit shoven të presidentes dhe një ekipi rreth saj, praktikisht mund të shkoj skenari tretë pastaj, pra Drejt, shkojmë drejt, tretë ndarjes. drejt ndarjes. Po, Indrit, një koment në lidhje me fatin e Macedonisë. Nuk besoj se ka asnjë skenar për ndarje dhe drejt ndarjes. Në qoftë se këta do të vazhdojnë Po, këtë më pak i mundshëm, ke politik, drejt. Po. qoftë se këta do të vazhdojnë të politik si Siljanovska, si Mickovski, thjesht do të përballen me një goditje të fortë ndërkombëtare, siç u përball Gruevski me përgjimet, me ndërhyrjen e shërbimeve të NATO-s për ta rrëzuar nga pushteti. Thjesht do t'i ndërsejmë vetës një goditje të fortë nga ana e Shteteve të Bashkuara, por nuk ndahet dhe nuk mund të ndahet Maqedonia në atë mënyrë siç mund të imagjinohet. Thjesht do të goditet VMRO-ja dhe asgjë tjetër. Asgjë më shumë se kaq. Mendoj unë. Po, për sa i përket faktit që vulin ju drejtua Greqisë, si e vlerësoni rolin e Greqisë tani në këtë që po diskutojmë, domethënë në këtë atmosferë le të themi të ndezjes së gjakrave në Ballkan? Greqia është një shtet i Bashkimit Evropian dhe është një shtet i NATO-s. Por atë çfarë vulin i drejtohet Greqisë, nuk do të mundet ta gjej kurrë mbështetje në Greqi. Sikurse ka partner të fortë tregtar Turqinë, por për atë çfarë do zoti Vulin, nuk mund t'i drejtohet një Drejtohet asaj. shteti të NATO-s, pra sepse ata Atë. mund kërkojnë bashkëpunim në fushën e sigurisë që nuk është e lejueshme në Dakord. bazë të traktateve. Atëre, ç'ne kjo kthesë, le të themi, e politikës serbe ndaj, le të themi, politikës zyrtare të Tiranës? Kthesë në çfarë Kthesë në kuptimi? kuptimin që për herë të parë kemi deklaratë kaq të hapur ndaj agresive, ndaj kryeministrit shqiptar dhe vizitës së tij në Greqi dhe ndaj faktit, ndaj tezës së Shqipërisë madhe që ata e përdorin me shumë dinakëri. Nuk besoj se ka diçka kundër kryeministrit të Shqipërisë. Ata Serbinë e madhe dhe Shqipërinë e madhe i kanë tek ajo piktura e tyre ballkanike, sepse nacionalizmi serb dhe shteti serb vet është i bazuar mbi disa mite propagandistike, siç është miti i Kosovës, shqiptarët të cilët dhunojnë serbët ditë për ditë dhe në mënyrë të vazhdueshme, është gjithmonë paraqitja e Shqipërisë si një shtet shovinist dhe i shqiptarëve si njerëz të cilët po presin pasderës në gatishmëri për ta bërë atë që quhet Shqipëria e Madhe,
Por nuk qëndron, është në kuadër të forcimit të pozitave të elitës serbe brenda popullit dhe brenda serbëve të tjerë. Pra serbëve në Maqedoni, serbëve në Bosnjë, serbëve në Kroaci, aq sa mund të ketë. Pra nuk është diçka e cila mund të merret seriozisht kuptimi që i drejtohet Edi Ramës, sepse nuk ka veprime. Nuk ka konkrete në jemi në nivel deklaratash. Shpend, po flasim për jemi tek e njëjta çështje, por jemi tek integrimi i rajonit në Bashkimin Evropian. Si e shikoni tani që siç thotë edhe profesori, domethënë që pritet të ketë zgjedhje në BE, po pritet që të vi Trump në pushtet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe edhe luftës në Ukrainë pak a shumë domethënë në muajt e fundit thuhet që po vjen drejt fundit. Si e shikoni, nëse Rusia, le të themi, e fiton atë luftë, dhe nëse Rusia ja del që tjetë ai faktor, le të themi, jo më rajonal, por